Habitem me gjithë të interesim indinjat që kanë këta banorë tanë, për arsye se, nëse mbani mend, kryeministri ka thënë: "S'keni parë gjë akoma." Ajo është një batutë shumë e trishtë, unë e përmend gjithmonë atë. Më e keqja është se Nuk këtë e di çfarë mund të shohim, por ndoshta për mirë. Këtë e kanë mësuar dhe këta të vegjlit, si ky kryetari i bashkisë që kemi ne, edhe pa pikën e turpit, organizon festa mantja, fest vajza, fest kota dhe lë këtë komunitet këtu pa rrugë. Megjithatë, Pra, ti po thua që ato 5 lekë po i shpërdorojnë me festa, ndërkohë që ju e keni imediate, e keni urgjente. Po pra, kjo është një që duket, nuk ka nevojë për ashtu. Kuptova. Ndërsa kryeministri kur i thash i shkreti atëherë kur doli në Nivic, e tha: "Po kjo lugina këtu, të nxjerrën kot, do ta bëjmë dhe këtë." "Mos u zitohet", i thash unë. "Jo, do e bëjmë," tha, "do e bëjmë." Kaq kisha unë për të thënë. Të ka thënë kryeministri te Po, ishim, u takuam një ditë më mbrapa. "Bëre gabim," i thash unë, që edhe fjalën. E thash unë atë, tha. E ka thënë mund ta gjejmë, mund të ekzistojnë. E ka thënë atje në Lluf, në A Nivic. kishte media kur e tha? Po jo, më media, ku mban media me E ka thënë, ha? Po, e ka thënë, e ka thënë. Ju përshëndes të gjithëve, qofshin. Faleminderit.